Keveris të shpreh solidaritetin tim me gjitha viktimat, familjet e viktimeve, të përkujtojmë viktimat, po ashtu edhe të dënojmë politikat negacioniste dhe revizioniste nga kushdo qoftë në rajonin tonë dhe natyrisht të shpreh solidaritetin tim me tërë të komunitetin bosnjak në vendin tonë dhe të themi se mbajmë dhimbjen me ta, jemi pranë tyre dhe do vazhdojmë të përkujtojmë në këtë genocid dhe të gjitha genocidet tjera. Меѓу убиените, околу 600 се жени и девојчиња. Најстарата жртва е жена Шаха Измирлич, 94 години, а најмладата новороденче Фатима Мутич, по чии посмртни остатоци се трагаше 18 години. Потрагата, која траеше многу подолго отколку нејзиниот живот, се заврши откако беше пронајдена во кеса за ѓубре. Nastavit ćemo da obrazujemo mlade generacije da se mir gradi na istini i da pravda nije izbor, već nužnost. Svijet koji danas polažemo ovdje nije samo simbol bola. On je simbol života, on je tiha, ali snažna poruka da prošlost ne smije biti zaboravljena, već pretvorena u lekciju za budućnost.